Shka për bisedën interaktiv do të flasim sonte me Kushtrim Kadriu nga Lëvizja Vatra. Mirë se vini zot Kadriu. Mirë se gjeta. Organizatu juaj tash disa vjet mbron interesat e shqiptarëve të luginës së Preshevës dhe papritmas në këtë vit lugina e Preshevës është kthyer në qendër të vëmendjes. Si vlerësoni diskutimet që po bëhen për shkëmbim territorësh? Të më drejtën, ideja e presidentit Thaçi më tani dalër në publik dhe për shkëmbim territori apo për definim të kufirit, është një ide e cila ka dalë kogja në mënyrë befasuese dhe si ide e tillë befasuese ka shkaktuar një amulli shumë të madhe tek banorët e Preshevës, banuesit me të vegjës, ka shkaktuar një amulli shumë të madhe tek spektri politik në Kosovë lindore, të cilët më nuk dinë se çfarë të bëjnë dhe kujt i besojnë, por mbi gjitha po shihet se ka shkaktuar një amulli shumë të madhe edhe tek spektri politik në Kosovë. Do thotë më i kemi opinionet publike të gjitha partive politike të cilat nuk dinë gati se as çfarë thonë, as si të veprojnë, do thotë në këto akte që ka bërë presidenti. Konsideroj se këto akte të presidentit duhet jenë pak më të qiltëra, duhet jenë pak më të qarta për shkak se konferencat cilat i bën, gurë cilat i është duke i hedhur, si vetëm se po mendoj që janë duke rëndu skenën politike në vend dhe jo se janë duke bën ndonjë zgjidhje. Cili është disponimi qytetarëve të luginës nga besoj që vizitoni shpesh, atje a besojnë ata që vërtet mund të vijë dita që ata të bëhen pjesë e Republikës së Kosovës? Të them drejtën, nga shkurti i këtij viti nuk vizitoj më Preshevën, Bujanosin me Medvegjën për shkak të një akt akuzë të ngritur nga prokuroria serbe për mua dhe një pjesë të drejtuesit të Lëvizjes Vatra. Por me kontakte që i kemi dhe me punën që i kemi bërë, me kontakte që i kemi me drejtuesit politik të atjet, është vullneti pa lëkundur, do thotë nga viti 1992 me referendumin e 1 dhe 2 marsit të vitit 92, kur 98% e banorëve të Preshevës, Bujanosit me Medvegjës kërkuan bashkangjitje me Republikën e Kosovës. Vullneti tyre ka qenë është gjithnjë për bashkangjitje, por them drejtën gjitha këto zhvillime janë duke i pa me skepticizëm për shkak se më nuk janë duke i besu propozimeve që vijnë nga Republika e Kosovës. Këta banorë, andej kufirit dhe këndej kufirit, banorët e dëbuar dhe ata që jetojnë ende atje, gjithnjë janë mësuar të gënjehen nga politikanët kosovar. Do thotë kemi ta marrim shembull presidentin pasi që vetëm është ai i cili ka iniciuar këtë ide. Kemi premtimet e tij në vitin 2010 kur premton autostradë, thotë që do ta lidhë Gjilanin, Bujanosin dhe Prishtinën gjerë në Durrës atje. Pastaj premton edhe Hekurull, do të thotë për këta banorë, është premtuar universitet, është premtuar fonde speciale, është premtuar gjithçka për këta banorë, por gjitha këto premtime kanë mbetur vetëm premtime elektorale dhe që asnjë prej tyre do thotë nuk është zbatuar gjë tani. Këta banorë mbeten banorë të diskriminuar dhe të shtypur në Republikën e Serbisë, kurse mbeten qytetarë apatrida dhe pa shtetësi ende tash 18 vite në Republikën e Kosovës. Mendoni se nuk e ka seriozisht presidenti Thaçi? Duke marrë në kronologji do thotë presidentin Thaçi, kryeministrin e tanishëm zotin Haradinaj, kryetarin e Gjilanit zotin Lutfi Haziri dhe gjithë skenën politike të Gjilanit të Republikës Kosovës, këtu shihet se nuk ka shumë seriozitet. Vetëm duke i pa veprimet e tyre, do thotë që nga pas lufta në relacione me politikën me qytetarët e Preshevës, Bujanosit me Medvegjës nuk ka pas diçka serioze dhe duke i pa këto veprime nuk presin shumë. Si vlerësoni sjelljen e përfaqësuesve politik të luginës në raport me këtë ide? Kemi parë që me ftesa kryesisht të presidentit Thaçi janë shumë shpesh në Kosovë. Liderët e luginës që ka më herët është prap një amulli e madhe. Do thotë ata nuk dinë se më kujt i besojnë dhe çfarë të bëjnë. Ata vetëm janë duke u përgjigjë gjitha ftesave që vijnë nga Kosova në aspekt pozitiv. Janë duke i kanë përgjigjë ftesës së presidentit vazhdimsi, i kanë përgjigjë ftesës nga opozita, nga zoti Kurti, pastaj nga Partia Social-Demokrate, nga Shpendameti, dhe me gjithë spektrin politik ata janë duke diskutuar dhe duke i çajt hallet dhe dertet. Por a besojnë se ideja ka ardhur prej tyre ashtu siç e thotë presidenti Thaçi? Nuk e besoj. Kjo ide do thotë bashkangjitjes së Preshevës, Bujanosit me Medvegjës daton në aspekt zyrtar nga viti 92, pastaj në vitin 2006 kemi rezolutën e 3 kuvendeve komunale të Preshevës, Bujanosit me Medvegjës. Do thotë kjo ide kur nuk është ndalë duke u thonë, do thotë jo nga çdo politik bërje në Preshevë, Bujanosit me Medvegjës. Por mendoj që këtu mund të kenë një hilje nga presidenti për shkak se e ka shpërndarë këtë ide në këtë kohë, duke pas prapë po kthejmë kronologji kur liderët e luginës nuk kanë mund për 5-6 muaj, 7 muaj gati se një vit ka ndodhur që nuk kanë mujt asnjë prej liderëve politik Kosovës me taku.
Shembull e kemi kohën kur ka qenë Isa Mustafa kryeministër, 6 muaj ka qenë një kërkesë e kryetarit të Bujanovsit dhe deputetit popullor për të atakuar kryeministrin Mustafa, gjë që nuk i ka prit. Por edhe me presidentin tani shumë tha që edhe sa ka qenë kryeministër, takimit ka qenë shumë të pakta dhe të them drejtën këta lider politik nuk janë marrë fare me problemet e preshevës Bujanovsit Medvegjës. Që pra ju shtynë të besoni që as tash nuk e kanë seriozisht dhe që kanë të tjera qëllime pas këtij insistimi. Më frikoj që mund të fshehet diçka tjetër, do të thotë ndonjë tërheqje vëmendjes për problemeve në Republikë Kosovës dhe fatkeqësisht prapë edhe një herë mund të bëhen banorët e preshevës Bujanovsit Medvegjës mund të bëhen do të thotë vetëm një lloj mashe apo them drejtën një lloj aduti për me tërheqjen e një vëmendje. Dhe do dalin pastaj të zhgënjyer banorët, pra nga ajo çfarë thonë, pra ka entuziazëm, siguri atje, dhe do të zhgënjen sërish, do të gënjen dhe zhgënjen. Unë në opinionin tim, do të thotë çka mendoj, nuk besoj që do të ketë diçka konkrete për shkak se rrethanat dhe siç janë nisë gjanat dhe çish po shkojnë nuk ka diçka serioze. E kemi shembullin e presidentit një herë del me shkëmbim, pastaj kthehet në ridefinim të kufive, pastaj thotë se nuk do t'japim asnjë pjesë të Republikës Kosovës dhe do ta marrim do të thotë preshevën Bujanovsin me Medvegjën. Është e palogjikshme që të thuhen këto muhabete për shkak se nuk ka pas gjë tani në asnjë histori të asnjë shteti të botës që të jepë diçka dhe të marrë diçka dhe pa dhënë diçka. Mund të marrim diçka, por nëse bëjmë ndonjë evazion ushtarak. Ne dimë që Kosova nuk ka fare ushtri dhe me policë nuk bëhet evazioni ushtarak. Po, për rezolutën doja t'ju pyesja, për këto që është propozuar, pra ishin liderët e Luginës dhe thanë që duhet të miratohet një rezolutë që Kuvendi i Kosovës të shprehë gatishmërinë që Lugina e Preshevës të bëhet pjesë e Kosovës, dhe kemi parë edhe kundërshtimet e opozitës, pra që nuk dëshiron ta miratojë një rezolutë që do të shkonte në kundërshtim me kushtetullën e Kosovës. Me herë do të thotë pas këtij informacioni që doli media, dhe unë kam reaguar, është kelje kushtetuese, do të thotë një jurist, të them drejtën, një jurist kogje jo që merret shumë atë punë, mund ta verifikoj vetëm hapjen e kushtetutës në 1.1 ku shkruan se Republika e Kosovës nuk ka drejt bashkangjitje me asnjë shtet dhe nuk cenon asnjë pjesë të ndonjë shteti tjetër. Që do të thotë se gati se vetëm sa nuk cekët që nuk ka drejt bashkangjitje me preshevën Bujanovsin Medvegjën. Këtu do thotë është ai jo serioziteti, nëse don presidenti ta bëjë do thotë bashkangjitjen e këtyre komunave, duhet të filloj ta bëjë ndryshimet e kushtetutës dhe të fillojnë hapat e tjerë. Puna e rezolutës e konsideroj që është një rezolutë, një muhabet veç sa për me dalë në televizor, për shkak se ne kemi rezolutën e vitit 2013, rezolutë e shkruar dhe sponsorizuar nga shoqata Vatra atë kohë, e dërguar në Kuvend Republikës Kosovës, ku 10 pika cilat janë miratuar nga 15 qershor i vitit 2013 nuk është zbatuar asnjë. Do thotë puna këtyre rezolutave veç janë sa për ndonjë marketing politik dhe jo që kanë ndonjë karakter obligues. Pra ju thoni që e përmendet idenë e veriut, pra diskutime që nëse Lugina i Bashkët Kosovës, veriu i Kosovës, 3 komuna plus Mitrovica Veriore do t'i përkisin Republikës së Serbisë, dhe ne e dim sa i rëndësishëm është ky rajon, sidomos për liçenin e Ujmanit. Janë disa gjurmime të cilat ne i kemi bërë, do të thotë që kam hulumtuar edhe në lëvizje kemi hulumtuar kogja shumë nga viti 2012. Është viti 1950 kur do të thotë këto 3 komuna në atë kohë, pa Mitrovicën e Verit ju kanë bashkangjitën Republikës Kosovës dhe 3 komunat e Kosovës i kanë qenë atë kohë Medvegja, Presheva dhe Bujanovci i kanë bashkangjitur me një vendim të ish presidentit Tito i kanë bashkangjitën Republikës Serbisë me qëllimin e vetëm që të bëhet një lloj koloriti i popullatës, që përmena Republikës Serbisë të ketë shqiptar dhe përmena krahinës Kosovës të ketë serb. Do thotë kjo është faktike që këto 3 komuna kanë qenë pjesë të Republikës Kosovës. Ashtu siç e thotë vazhdimisht zoti Aziri. Ne kemi prezantuar dokumente, kemi prezantuar do të thotë parcela kadastrale, të cilat dëshmojnë se pjesë kur ka qenë Bujanovci, do thotë pjesë e komunës së Kamenicës. Ky është një fakt i pamohshëm, një fakt i cili është i dëshmuar edhe nga arkivat e Beogradit, nga arkivat e Vranjës, të cilat ne kemi bërë hulumtime dhe që dokumentet i kemi prezantuar në publik dhe jemi të i prezantuar vazhdimisht.
Nuk është ky proces Po thoni tani, që gjitha apo vetëm një pjesë e Bujanosit, vetëm Bujanosit, pjesë e Kosovës? Pjesë e Bujanosit ishin do të thotë gjerë malësia e Bujanosit dhe do të thotë dhe jo pjesa urbane, do të është pjesa rurale. A mund të bëhet fjalë në fakt sepse ka diskutime që vetëm një pjesë e fshatrave të Bujanosit mund t'i bashkangjitet të Kosovës dhe një pjesë e fshatrave në veri t'i bashkohen Kosovës. A do të ishte kjo diçka e pranueshme për qytetarët Sa e më drejtën Lëvizjes? kjo do të jetë kogja e rrezikshme për shkak se lufta më e madhe në mes të shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë Lindore bëhet në komunën e Bujanosit. Aty ku e kemi gati se një popullat pothuajse të barabartë 50 me 40%, dhe në rast se këto fshatra i bashkangjiten në Republikën e Kosovës, atëherë këto janë fshatra shqiptare dhe ne automatikisht zgjedhjet e vitit të ardhshëm që do të jenë për Asamblenë Komunale dhe kryetar komunën, ne do t'ja dorëzonim do thotë komunën e Bujanosit të serbëve dhe do të kemi çish ka ndodhur do thotë në Medveq dhe do të kemi vetëm një komunë shqiptare e Preshevës. Sepse Presheva nuk bëhet fjalë pra me këtë konstelacion nëse ndodh pra ky demarkacioni sikurse me Malin e Zi që janë vetëm disa fshatra, Presheva nuk bëhet fjalë se ti bashkohet Kosovës. Medveqa natyrisht udhëhiqet nga serbët apo jo? Gjendja me Medveq është një gjendje e keqe për shqiptarët. Kemi vetëm 403 banorë shqiptarë zgjedhjet e fundit që kanë qenë banorë atje. Udhëheqet nga serbët, shqiptarët nuk janë as pjesë e pushtetit lokal, as pjesë e ndonjë pushteti. Dhe që Medveqa pothuajse është tërësisht komunë më serbe. Po. Pos pronave që kanë bërë shqiptare. Sepse ata që kanë qenë, pra shumica jetojnë në Kosovë tash apo jo? Në Kosovë dhe në Prishtinë kryesisht. Kryesisht, po. Kurse në Gjilan? Në Gjilan janë të vendosur të Preshevës. 90% janë të vendosur malësia Bujanosit dhe një pjesë jo shumë e madhe e Preshevës. Për shkak se Presheva dhe Medveqa janë të vendosur në fushë Kosovë dhe në Prishtinë. Po. Flasim për Gjilanin, sepse lëvizja juaj ka dhe asamblesë apo jo dhe qëndrimin e Lutfi Azirit, ai është zotuar që do ta kthej luginën në Kosovë. E ka marrë si një kauç që në fakt e di me kishte për një kohë shumë të gjatë. Sa i besoni për kushtimin e tij dhe çfarë ndikimi mund të ketë ai duke qenë vetëm kryetari i një komune? Edhe nën kryetari i partisë më të madhe opozitare. Të drejtën kauza e shqiptarëve të Kosovës Lindore, gjithë liderët politik, duke nisur nga zoti Aziri, nga zoti Haredinaj në vitin 2017, nga zoti Thaçi në vitin 2010-2014, do thotë e kanë përdorur kauzën e shqiptarëve të Kosovës Lindore vetëm për përfitime elektorale dhe për të marrë vota. Duke ditë që një 40% i banorëve të Gjilanit janë me prejardhje nga Presheva dhe Bujanosi, politikanët e përdorin këtë kauzë që t'i siguron një numër të votave. Unë jam shumë i sigurt që zoti Aziri është kryetari i komunës Gjilanit nga votat e banorëve kryesisht të malësisë së Bujanosit, cilët dy parë zgjedhjet kur ka konkuruar për kryetar komune kanë përkrahur dhe ai është kryetar komune. Ka ftuar me ato zgjedhjet tonë, zoti Aziri. Apo thoni që këto vota kanë qenë vendimtare, sa ai të bëhet kryetari Gjilan? Votat e elektorale, do thotë banorët e dëbuar nga Presheva, Bujanosi, Medveqa që jetojnë në Gjilan, por edhe në fushë Kosovë gjithnjë janë përcaktuese të karrikës së kryetarit të komunës. A i besoni për kushtimit të tij dhe ne e dim që partia e tij nuk e përkrah idenë e bashkangjitis së luginës me Kosovën sepse nuk dëshiron ndryshim të kufive, pra është i vetëm në LDK në këtë kauzë. Ai do ta ketë shumë vështirë për shkak se tërë partia më po deklarohet anti kësaj ideje. Të më drejtë sa i besoj kësaj ideje, nuk i besoj shumë për kushtimin duke e pa realitetin e tij në terren. Do thotë pak më shumë i shoh se vetëm janë llafe për me përfitu aspekte elektorale dhe asgjë tjetër. Edhe ju keni asamblesë në opozitë apo jo në Gjilan që i rrini gati qeverisës së zotit Aziri. Jemi duke mundu, tani më të thotë këto 5-6 muaj jemi marrë kogja shumë me çështjet e Preshevës, Bujanosit, Medveqës, por në të ardhmen do të rrim gati dhe do të jemi një opozitë e zëshme për shkak se kemi marrë mandat nga banorët e Gjilanit. Kemi diskutuar edhe më herët do t'i pyes në fund për gjendjen e të zhvendosurve, pra e keni përmendur që disa edhe nuk mund të kthehen, disa pra nuk kanë shtetësi fare. Gjendja është e njëjtë, është vetëm duke u përkeqësuar. Qytetarët e dëbuar do thotë nga Kosova Lindore janë qytetarët e vetëm në botë, mund të them që janë qytetarë apatrit, qytetarë pa shtetësi. Gjerë tani kanë qenë palestinezët qytetarë pa shtetësi dhe UN ka intervenuar në Palestinë dhe ka bërë një zgjidhje
Kurse banorët e dëbuar nga Presheva, Bujanosë e Medvegja janë qytetarë pa shtetësi. Edhe Rohingjat në Myanmar janë pa shtetësi. Okej, nuk e pas ditë. Do të thotë Serbia e pasivizon shtetësinë e gjithë këtyre banorëve, apo i kërkon atyre që të kthehen dhe të bëjnë një lloj kontrolle që gjatë 6 muaj gjel një vit. Do të thotë mbrana kësaj kohe ata duhet të jenë të vendosur në shtëpitë e tyre dhe të verifikohen. Ndosë që për 5-6 muaj ata verifikohen dhe janë aty dhe një herë të tërheqen nga vendbanimi të shkojnë për ndonjë shërbim diçka tjetër, i refuzohet shtetësia. Kjo do të thotë i bëmë një plan projekt nga Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë me qëllimin e vetëm zvogëlimin e numrit të banorëve shqiptar në Preshevë, Bujanosë, Medvegj. Kurse Republika e Kosovës për me marrë një letërheftime të përkohshëm i kërkon këtyre qytetarëve që të kenë pasaport nga vendi nga vinë dhe ka disa kërkesa banale që gjithëve i kërkohet që të marrin nga gjykatat e qyteteve nga vinë të marrin dokumente që nuk janë nënhetimi. Këtu do të thotë ish pjesëtarë të UÇP-MB-s të cilët janë të vendosur kryesisht në Gjilan dhe që nuk mund të kthehen në Preshevë dhe në Bujanosë, ata do të thotë pasivizohen që në start do thotë të mos pajisë me dokumente. Nuk dini se shpresoni që ky diskutim tash do të mund të ndryshojë diçka, që s'paku për ata që qytetarë pra të luginës shqiptarë që janë në Kosovë, shteti të bëjë më shumë. Nuk e di, do thotë kryeministri Haradinaj gjatë fushatës zgjedhore të vitit 2017 ishte fushatë lokale, erdhi në Gjilan, doli para teatrit dhe aty premtoi se vendimi i parë cilin do ta merr kryeministri Haradinaj do të jetë vendim për pajisjen e gjithë këtyre qytetarëve me dokumente identifikimi. Dhe si rrjedhoi e saj qytetarët e dëbuar, ata cilët kishin drejt vote, familjarët e tyre i besuan kryeministrit Haradinaj me votë, gjë që AK në Gjilan u rrit kogja shumë, por që janë bërë gati një vit nga ky premtim dhe që nuk kemi as edhe një hap të vetëm në këtë drejtim. Ne kemi dërguar propozime të Ministrisë e Punëve të Brendshme vazhdimisht, kemi dërguar listën e qytetarëve që nuk kanë dokumente identifikimi, kemi dërguar kërkesat të cilat duhet më ndryshuar ligj apo më bëni udhëzim administrativ, gjë që nuk është marrë askush. Nuk është marrë as Ministria e Punëve të Brendshme dhe nuk është marrë fare do thotë kryeministri. Pse nuk mund të shkonin në luginën e Preshevës, për çfarë keni akt akuzë? Janë tani më disa akt akuza të ngritura nga shërbimi informativ BIA për gjëja cënim të integritetit territorial të Serbisë. Pra, si u thas presidenti tha që nuk mund të shkonin në luginë? Thënë drejtën këto akuza janë akuza qesharake, do thotë na lidhen me UÇP-MB. Unë jam i lindur vitin 91, gjë që kur ka vepruar UÇP-MB-ja kam qenë vetëm 10 vjeçar dhe pak më shumë konsideroj që është vetëm me na pengu do thotë në aktivitetin politik dhe qarkullimin e lirë do thotë në mes të Gjilanit dhe Bujanovcit. Falenderoj shumë për bisedën interaktive zotë Kadriu. Faleminderit edhe ju. Do të kthehemi pas pak për sportin për të parë se si dha dorëheqje Bekem Yusufi, trajneri i Dritës.